Dhe shumë pak e din që nëntori quhet ndryshe edhe muaji blu, sepse i dedikohet gjinisë mashkullore dhe ndërgjegjësimit për parandalimin e kancerit të prostatës dhe të gjitha problemeve urogenitale që meshkujt mund të kenë. Për këtë arsye ne kemi të ftuar sot doktor Skender Saidi, urolog, i cili do na flet më gjëre gjatë rreth kësaj ngjarje të rëndësishme, në fakt rreth këtij muaji të rëndësishëm sidomos për gjininë mashkullore, por edhe të gjitha problemet që ndërlidhen me këtë muaj. Përshëndetje doktor dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. I përshëndes edhe teleshiquesit. Ju përgëzoj juve që u bët me këtë emision, bëheni pjesë e kampanjës botnore për ndërgjegjësimin e meshkujve për do probleme specifike të meshkujve, probleme shëndetësore specifike. Është kënaqësi fillimisht të ju kem përballë, sepse në momentet të caktuara sot dhe dje, kur po më pyesnin se kënd, kam të ftuar të gjithë më thonin, wow, doktor Skenderin, atë më të mirën, dhe unë me shumë privilegj, thoja, po, është njëri ndër më të mirët. Faleminderit edhe për këtë, por nuk është bashkë ashtu se ka edhe të ri, tjerë që janë shumë më të mirë. Secili sigurisht. Me shpresa edhe shumë më të mëdha, se do të dëshmohen edhe në punën e tyre. Po, ju e keni dëshmuar vetëm, doktor. Faleminderit dhe është kënaqësi që t'ju kem përballë. Doktor, që kuptim ka fjala Movember? Pse muaj nëntor të themi në botën e urologjisë njihet si muaj Movember? Fjala Movember është një tokë fjalësh që përbohet me bashkimin e dy fjalëve. Do të thënë mustik, mustaqe, do të thënë është marrë rrokja e parë MO, edhe prej muajit November, janë marrë dy roket e fundit, vember, edhe prandaj janë bashku si Movember. Faktisht, Movember është muaj që i është dedikuar për shëndetin e meshkujve, edhe ashtu, si me thanë, është një kampanjë gjithbotënore për ndërgjegjësim të meshkujve. Po, le flasim pak edhe për zanafillën e këtij muaji, pra historikun se si ka filluar, nga cili vit ka filluar, të njihet ndoshta edhe ky muaj nga opinioni më i gjerë? Movember, do të thënë zanafillën e ka në vitet 98-99. Kanë qenë katër entuziast. Katër meshkuj, të cilët kanë qenë të moshës mesme, afro 45-50 vjeçare në Australi. Edhe në një ndeje, kanë dashtë që si ta sensibilizojnë, ti sensibilizojnë meshkujt me do tema tabu tema të meshkujve. Se çdo herë është konsideru se po, femnat mund të kenë probleme, por meshkujt janë supermena, nuk kanë probleme. Edhe kështu që ato që ta sensibilizojnë këtë problematik, kanë vendosë që mendrimin e imidjit. Ato kanë qenë pa mjekra, pa mustaqe, po në përmjet të imidjit, që të sensibilizim pse i kanë lishu këto mustaqet, pse i kanë rritë mustaqet. Edhe katër shok miren vesh, edhe në ndejet, në për kafiqa në restoranën sen, muajin e parë, pri iniciativës, katër vetave, bohan 30 veta. Aqë shumë, si të them, merë përkrahje dhe merë hofë këj aktivitet, kështu që në vitin 2004 shëndrohet në një lëvizje gjithbotnore. Gjithbotnore edhe në fondacion. Fondacioni tash ka selit, edhe në Australi, ka në Amerikë, në Kanadë, në Evropë, në tërë botë. Po, në vendin tonë, në shtetin tonë, sa jepet rëndësi këti muaje? Këti muajit në mënyrë indirekte i petë rëndësi, po vitet e fundit, do me thënë, ka do aktivitete që i ka marrë edhe klinika e urologjisë, dhe janë marrë edhe do iniciativa, si të them, individuale. Një prej iniciativave është edhe programi ju i sotëshëm, kanë qenë edhe me të vëkohën që kanë qenë këto regionale. Nesër e kemi në komunën e Tetovës, që do të organizohet përsëri një ngjarje e tillë me qytetarët e Tetovës. Në planifikim është me Dibrën, komunën e Dibrës, shpesoj se edhe Gostivari do të kyçet, kështu që duhet të sensibilizohet populata mashkullore për do rreziqe që
shumë janë shumë lehtë mund të te kalojnë. Dhe të parandalohen. Të parandalohen. Doktor, sipas statistikave botërore, kanceri i testikujve është tumori më i shpesh tek meshkujt e rinj, ndërsa në 40 vitet e fundit incidenca e këtij tumori është dyfishuar, teksa kanceri i prostatës është tumori i dytë malin më i zakonshëm tek meshkujt më njëherë pas kancerit të mushkërive. Na shpjegoni më ose ish tani këtë pjesë. Çu tash do të përkthehem përsëri të cilët kanë qenë ato qëllimet e Movemberit. Kampanjës. Domethënë kampania është e lidhet me do smundje specifike që janë vetëm të meshkujve. Po. Domethënë meshkujt smuhen një si femrat prej të gjitha smundjeve. Si femrat që i kanë ato të gjenitaleve, kanë edhe smundje të gjenitale të meshkujve. Kështu që prandaj tash kanë qenë tabu tema, edhe domethënë një grup i smundjeve janë smundjet e testiseve. Grupi i dytë janë këto sëmundjet e prostatës, edhe grupi i tretë janë shëndeti mendor. Pse është marë shëndeti mendor? Pra që se në bot ka pas mjaftë vetvrasje. Por qarë është mune se gjdo e rashë marë e po vjetërsia, po janë ato momentet menagjueshme. Se i përket testiseve. Testiset janë, do me thanë, organ mashkullor, organ mashkullor shumë lehtë i menagjueshme. Për arsye se ka qasje shumë të lehtë. Po çfarë është që kanceri i testiseve e zënë vendin e parë në këtë grup mosh, deri në 40 vjet. Po. Vendin e parë e zënë në botë, por shërimi diagnostifikimi i hershëm mundson një shërim 95-96%. Mhm. Do të thonë nuk ka ajo e fjala kancer që asocion edhe me vdekje, asocion me të keqen, nuk ka ashtu. Diagnostifikimi i hershëm mundëson do shërime të, si them, të mrekullueshme, që pacienti faktikisht e haron smundjen. Edhe prandaj do duhet informimi të bëhet. Prej kur nisin këto të testiseve? Prej moshës lindjes, momentit të lindjes. Pse? Duhet të dinë prindërit. Prindërit, atë e bëjnë, si të them, edhe në salën ginekologjike. Po preken edhe se a janë testise të lëshume, nuk janë testise të lëshume. Në qoftë se nuk janë të lëshume, informohen prindërit. Shkon ai në përmjet të mjekut am, që ato testise do duhet të preken pa tjetër në herdhe. Ashtë mosha diri në një vjetë që të lëshohen në herdhe. Mandej ndodhin rreziqet për do dëmtime për infertilitet. Po një prej rreziqeve të këtyne testiseve që rrinë nalt, janë edhe, si them, paraqitje kancereve në moshën e rinore, pra mbas moshës 16 vjeçare. Qëllimi i Movemberit, do të thonë është një edhe, do të thonë prindërit, këtu ta marrim. Movemberi nuk është vetëm ndrimi i imidhit meshkujve për grupin e meshkujve. Këtu kanë edhe femrat rolin e vet. Do të thonë edhe ato e kanë, do të thonë të sensibilizohen, pse femrat kanë fëmijë. Kanë djemë, kanë bura, kanë babalar, agjelar, familje ka të meshkujve. Prandaj, si tem, identifikimi këtyre rrezikeve është më të mirë për gjithë, edhe për familjen, edhe për rrethin, për shoqërinë, për sistemin, për të gjithë. E tash testiset, për arsye se janë në herdhe, kur janë të palpume. Duhet të dinë meshkujt që ato vetë do të bëjnë kontrollimin. Në përëndim, zakonisht diagnozën, dyshimin e pa, e pan vetë personi. Si do të bëhet? Duhet të adin vetëm që natyra i ka bëhet herdhet që të ketë temperatur ma të herdhet janë skrotum në gjuhën Shqipe. Duhet që të jenë kënë një temperatur ma të ullet trupore për spermatogenes, për formimin e qelizave për trashëgimi. E tash, kur janë në temperaturë të naltë, lëshohen poshtë, atër janë të prekshme. Edhe prandej, duhet të adin që, po, gjatë banjos, tushit, me ujë të nxehtë, duhet të prekin testiset. Në qoftë se në testise, prekin rritje jo normale, prekin do një fortësi, butësi, dhimbje, ashtë një ndjenjë të rritë që e përshkrujnë shpesh, thotë, e po, testiset dhe gjoja e kam atë ndjenjë, të se peshon ma shumë. Duhet të mjeku am,
me mjekunam do të shkojnë drejt urologu. I dhe, si tem, diagnostifikimi është tepër i lehtë. Një prekje, një ultrasonografi, në qoftë se ka dyshim, ban markatorët e këto të tumoreve, kështu që edhe me njerë vje dheri në shërim. Shërimi hershëm për e përsëris, 95-96% e harëjnë se kanë qenë të sëmurë. E prandaj do duhet në, si më thënë, në fazat e hershme të diagnostifikohen. Po, këtu pra është edhe sensibilizimi, sigurisht. Sensibilizimi, kur, si më thënë, këto rrjetet sociale, ka broshurat të ndryshme, ka, si më thënë, filmime, videofilmime, se si të bëhet edhe në palpimi, si të bëhet, ka shumë punë të mrekullueshme. Po qëra që puna duhet të hynë ato në si tem ato këto programet edukative të çdo sistemi shëndetësor. Po. Doktor, me që kanceri i prostatës është pra sëmundja malinje më e shpesh tek meshkuj dhe konsiderohet si shkaktari i dytë i vdekshmërisë të meshkujt pas kancerit të mushkërive. Na intereson tani edhe llojet e kancerit të prostatës. Cilat janë ato? Kancerët, llojet e kancerit janë, si të them, të shumta. Llojet. Por në 95% të rasteve janë adenokarcinoma. Mm-hmm. Dhe në adenokarcinoma, rastet e shumë të ralla janë ato sarkomat, janë edhe në tepër të këshia, po zakonisht janë adenokarcinomat. Pa. Si loj të qelizave. Mm-hmm. Këto janë më shëruese, më letë të shërueshme, ose? Kështu tash, se i përket sarkomave, ato janë pak ma rezistente në terapit. Aha. Dhe vetan, të gjithat janë të shërushme, adenokarcinomat janë pak ma të shërushme, të themi, pse përshkak se kanceri i prostatës është hormon sensitiv. Dhe vetan, reagon shumë në hormone. Edhe prandaj edhe ka edhe një grup të barnave që mund të ndikojmë në këtë në shërimin e kancerit. Po, cilat janë ato problemet më të zakonshme të prostatës që kanë meshkujt? Të tregoj edhe në para se me, si them, fillu të ti tregoj ato çfarë janë ankesat, mira që të përmendim se çfarë është njëherë prostata si organ. Do të thonë është një organ sekundar reproduktiv. Që pozita anatomike, parasysh se gjendet para ndër fshikzën, edhe para zorës së trash, zgavrës anale, e rrethekon, e mbështjell nga të gjitha ana kanalin e jashtëm urinar. Në këtë organ kryqëzohen organet, rrugët gjinitare, do të thënë të spermës, edhe rrugët urinare. Edhe si organ ka funksionin të formojë langun spermatik, një, edhe të ketë funksionin e septës. Të vëllanë si ato të trenat kur i ndajnë ato rrugët të shkoje treni djathtas apo majtas. Në momentin e ejakulimit, mos të shkoje langu spermatik në fshiks, po të dale jashtë, i jep drejtim, edhe gjatë urinimit, mos të shkoje urina në rrugët gjenitale, po të dale jashtë. Të vëllanë, këte ka organ. Edhe dyta atë parën që përmenda. Simptomet. Tash në moshën kur lindë fëmija. Ka madhësi të lehtësisë. Në moshën 12 vjeçare, mashkulli nisën të tajohet testosteroni. Më shumë. Edhe nisën edhe faktikisht me testosteronin edhe rritje e prostatës. Me rritjen e prostatës, rritet vëllimi, por ka ndikim mekanik në kanalin e urinës. Me ngushtimin e kalibrit të urinës, të kalibrit të kanalit urinar, më thanë nisin edhe simptomet. Simptomet e para, thot, po, thot, urinën e kam me curil, fluksin. Mm-hmm. Kosovarët e përdorin ma shumë curilin, po, mendoj se edhe fjale qëllume. Më thanë, fluksi urinar është i dopsu. A, i dopsuar. Po, i dopsuar. Mm-hmm. Edhe si e vëren, thot, po, para e kam ba urinën, thujmë 250 ml, i kam ba për 20 sekonda, tash më duhet 35 sekonda. Mm-hmm. Në moshën 45 vjeçare. Dhe me ta një është dopsimi i fluksit. Vjen si simptomit i më vonë, vjen edhe dritë e ndërprerja. Dhe me ta në thot, urinoj me ndërprerje.
Fillon ta baje urinën ndalet, fillon ta baje ndalet. Në fazat më të vonshme, paraqitet urinim në porcione. Dhe me thanë, shkon, e ban urinën, sa e krynë urinën, bërti laje durët, të të i përsëri më urinohat. E përsëri edhe të të i përsëri edhe të të baje une urinë, edhe 50-100 mililitra. Mandi, si të ngushtohat ende kanali, vjen të lodhet fshikza urinare, fshika. Edhe me lodhin e fshikës urinare, ka mbetje urinare në fshik, e qarë bat e zvognon kapacitetin fshika urinare, edhe njëriu du të urinoje shumë ma shpesh. Shumë ma shpesh. Këte ka krit të durushëm njëriu. Tëtë e, po, une i kam moshën, i kam vitet, edhe prandaj e din ashtë diçka normale. Edhe, paraqiten më vonë këto simptomi i urinimit natën. Edhe në urinimin natën, një herë e duron, dy herë e duron, ama kur vjen tre herë natën të urinoje, ka lodhje ma fizike, ka lodhje edhe mendore ban, lodhje psikike ban. Edhe qëfar, tek atë nisin të kërkojnë. Duhet ta potencoj që urinimi natën nuk është simptom ekskluziv të prostatës. Do më thanë, urinimin natën e japin edhe sëmundjet internistike. Do më thanë, mund të urinojnë edhe natën edhe femnat. Ato sëmundjet që i bëjnë urinimin natën të femnat, mund të i bëjnë edhe të meshkujt. Zemra mundet, mushkinit janë, këto apnea e natës. Do më thanë, kretë kjo janë këto si shkaktar të urinimit të natës. Ndërlidur, apo. Faktorët e rezikut për kancerin e prostatës, cilat janë? Faktorët e rezikut, një prej faktorëve më kryesor, është mosha. Vetëm nuk paraqitet në moshën 25 vjeçare. Nuk paraqitet në moshën 30 vjeçare. Edhe si vjetrohet njeriu, si mplaket, do të thonë edhe përqindja e moshës, kësaj, përqindja e prezencës së kancerit rritet. Sa i përket incidencës, më së miti e tregojnë autopsitë. Në autopsit e moshës të meshkujve 30-35 vjeçar është vërejtur se ka 5% të kancere. Ta nënvizoj të them, ta e kini vërejtja, nuk i japu në këto të frigohet populata. Po që mos të frigohet. Dhe dhanë, që thomën e 35 vjeçar kanë 5% kancere. Ato nuk janë, si teme, dhe të rezikshme. Ajo mundet të do të mbrije edhe 75-80, po mos të ketë, si me të nasë, simptomatologi, asë në një vujtje. Përndaj edhin populata nuk ka nevoj të friget. Mandej, prej moshës 20 vjeçare, çdo 10 vjetësh, në mënyrë eksponenciale, rritet për 1.7 herë. Dhe me thanë, në moshën 75 vjeçare, 59% e meshkujve kanë kancer të prostatës. Po ta që kështu duket e në numri alarmant. Por ka edhe dozë, si temë, specifika tjera. Pse? Në fazat e hershme, diagnostifikimi i prostatës. Në fazat e hershme, ju që pytët sa lloje, po kanë do stade. Të çdo tumor, gjitha tumoret e trupit, dhe me thënë, kanë dy karakteristika. Një e kanë, sa është zulumqarë tumori, sa janë zulumqarë qelizat, sa janë ato që nuk e ndëgjojnë organizmin, nuk duhen të zbatojnë ligjet. Dhe me thënë, ato e bëjnë një farë autonomie në vete, deri sa ta shkatrojnë në organizmin. Që kjo është fjala faktikisht edhe mekanizmi i tumorit. Edhe, aty është me shkallën, e dyta është sa e ka ba zulumin. Zulumin a e ka barë në vetë vete, si një njëri të themë simbolikisht në familje, a e ka barë në familje, zulumin, a ka dalë të fqit, a ka dalë në lagje edhe në qyter. Sakt, sa mirë. Do me thanë edhe në kështu janë ato, do me thanë në qëri janë problemet e kancereve. Edhe kështu që, në qofë se zbulohet, hershëm, do me thanë një kancer, kur ashë vetëm në vetë vete, shumë ma lehtë të shërohet. Po
Por në qofse ka dal, si të them, jashtë kontrolit, atëherë është shërimi shumë më i rrallë. Sa i përket kancerit të prostatës. Bën ato, mbasi bën ato, si të them, diagnostifikimi me PSA ne ka me do të them biopsioni i prostatës është mandator i obligueshëm. Do të thënë mirët me biopsionin bëhet një klasifikim. Këtë e din urologët. E ndahen në tre grupe. Në grupin me rrezik të vogël, grupin rrezik të madh, mesëm edhe rrezik të lartë. Grupi me rrezik të vogël, 30%. Prandaj tash mos të frigohet popullata. Këto nuk duhet as të shërohen. 30% vetëm duhet të ndiqen. Janë shumë normale, por me kujdes të ndiqen. Vetëm ndiqen ato. Pse? E ka ata. Po thëmë ne, po, ani se e ke, vetëm do të ndiqet. Se sa janë, si janë ato mund të ndiqen me biopsione të kohë pas kohëshme. Në përëndim, vendet e zhvillume, kjo ba të sitem të bënir standarde, edhe janë të kuptushëm njerëzit. Te ne është kanceret, kanceret dhe me njerë edhe në panika e zenë, nisin të qajnë, bure, grue, të gjithë edhe në mërziten, për nuk ka nevoj të mërziten. Grupe i dytë, dhe me thanë ashtë me këto shërimet kirurgike, ka shërime hormonale, ka shërimet, këto shërime të radioterapisë. Për sëri japin, si them, shërim të sukseshëm. Edhe të vonshmit, që janë vonë, të diagnostifikum, do me thamë kanceri vesh nuk ka që i lokalizum, po ka dalë edhe në organe tjera, për sëri ashe edhe ajo i shërëshëm. Edhe prandaj ashe, si të them, një përfundimi im, që fazat e hershme, diagnostifikimi në fazat e hershme, mundëson pacientit një shërim të përhershëm. Diagnostifikimi në fazat e mesme, i siguron pacientit së paku një bjetes edhe 10 vjeçare. Po. 10 vjeçare. Dhe me të anashkalum, rastet e anashkalume, njerëzit të papërgjeshëm, të pa informum, ato janë të dënum të vujnë, personalisht vetë vujnë, vunë rrethi, familja, harxhimet i kanë enorme, harxhimet e sistemit janë tepër të larta, a përse? Edhe prandaj është, si them, kampanja të botënore e përkrahin këtë Movembërin, pse shumë më i lehtë është diagnostifikimi dhe shirimi në fazët e hershme se në fazët e vonshme. Pritet kualiteti i jetës së këtyre njerëzve. Do të thonë, si them, kanë reperkusione shumë të forta. Të forta, po. Doktor Andërlidhen, shpeshherë sëmundjet urologjike me shëndetin mental, pasi si qëllim i tretë i Movemberit është përmirësimi i shëndetit mental. Femrat për shembull kanë fazën që quhet menopauzë. Te meshkujt si qëndron kjo punë? Tash këtu, do të thënë, tham se prostata është e lidhet me moshën. Edhe në moshën 45 vjeçare, 50 vjeçare nisin edhe problemet, do të thënë, bëhet një çrregullim edhe hormonal. Te dikush më pak, te dikush më shumë. Si ka fillu puberteti në moshën 12-16 vjeçare, do të thënë në moshën 45-50 vjeçare nisën një proces i kundërt. Do të thënë një rramje e koncentrimit të testosteronit. Me rramjen e testosteronit, testosteroni e ka funksionin të baje mashkullin muskulos. Këtu të kemi ramje të testosteronit. E që fa ndodhen të meshë? Muskulatura nisën të upe tonusin. Nisën të kemi ramje të muskulaturës faqe. Nisën të faqe të lirohen muskulatura. E të ne, e po janë para që shpesh shenjat e plakjes. Meshkujt, për shumë muskulatura e stomakut. Njëri u s'ka pak stomak. Shton pesh në stomak. Nisën në stomakut të lishot, e të dreq që e marë, të këtë qëfar pi uj, zënë të une. Edhe fakti i qëfar bëhat, nisën të hupet tonusi i muskulaturës. Njëri u e hupën fuqin, fizike. Nisën do ndrime
edhe si tem që nuk vërehen. Cilat ato janë ato ndrimet, dhe më thanë nisen obeziteti. Njëriu fillon fiton pak në pesh. Ushimin e ka, ndoshta të njëjta ka fitu pesh. Dhe një ndërlidhje të fort, korelim shumë të fort, ka me sindromin metabolik. Dhe më thanë të një numëri respektushëm, paraqitet hipertensioni, mund të paraqitet diabeti, edhe mbi pesha. Dhe më thanë kanë lidhje me këtë testosteronin. Më thanë, edhe këto, më thanë, veç nisin janë të pjesë të, të themi, menopauzës që e përmendet mashkullore. Ashtë një simptom, një shenjë tjetër, që të ne ashtë tabute. Ajo ashtë disfunksioni erektil. Disfunksioni erektil ashtë mundësia që të jetë, jetë normale seksuale. Edhe të ne ashtë për fat të keqë, tabu tem nuk dun njerëzit të qilen. Të flasin lirshëm. Të flasin. Edhe çfarë vjen? Pjesë e jetës, do të thënë cilësit jetësor, është edhe jeta seksuale. Shpesh më ndodhen në ambulant. Vin pacientët për prostatën. A i bajnë ankesat për prostatën? Edhe më thonë po, zotë një përthëm, si e me këtë me jetën seksuale? A, ta, në kur gjusë kam, shumë regullë, shumë mirë jam, të atune. Edhe shumë mirë. Edhe më në trajtoj me, për këtë, për prostatën. Në basë tre ditëve, për sëri këthejet. Doktor, bre, e din që fara, mam, si të tregoj, ta, a për thash, folë lirisht. A për thash, kam pak probleme me mardhanjet. Po ta çfarë probleme, çfarë janë ato pak probleme? A beta hiç kam. Do të thonë erdhi në fund tash se prej pak edhe hiç. Pse është me rëndësi? Pse është me rëndësi? Disfunksioni erektil, do të thonë ka etiologji të ndryshme. Ka edhe organike. Janë ku hyn edhe këto vaskulare, ka edhe elementin psikologjik. Testosteroni është një prej elementeve që bëhat. Por me mplakjen, për arsye se vetë akti i ereksionit është një akt vaskular. Do të thotë është lidhet me enët e gjakut. Enët e gjakut janë kur të marrim me kaliber, janë parafërsisht sa arteriet koronare të zemrës. Arteriet koronare. Edhe çfarë ndodhen? Te këto raste që kanë disfunksion erektil, dhe më thanë, prej mbrenda tre vjetve, paraqitet problemi angina pektorisit. Dhe më thanë, duhet të dihet ato, ej po, është paraqitet disfunksion erektil, edhe ato në qovë sa është stabil, të thotë, ej po, unë e heci i shkallve, veç një si të mbushem në frym. Po, heci shpejt, unë e më ngushton gjyksi. Apo ka mdjegje, apo këtë ato shenjat me krahët. Për 5 vjet, statistika tregojnë se mbarojnë edhe me infarktit të zemrës. E prandaj në mënyrë indirekte, të ashtë edhe në sistem një informat diagnostifikuse. Të dhe në që duhet e din, në përmjet të kësaj, të banë edhe këto evaluimi sëmundjeve kardiovaskulare. Po, doktor, nga përvoja juaj, a janë të vetëdijshëm meshkuj për nevojën e ekzaminimeve të rregullta te urologu, apo i drejtohen ndoshta më shpesh për simptomat e tyre që kanë ose shqetësuese? Në vitin, tash se i përket të testiseve, mendoj se veç arrihet, edhe me këto emisionet, këj emision do të ketë efekt shumë të mirë. Të gjitha këto aktivitetet që janë e bindur. Po, jo, do të ketë efekt shumë të mirë për arsye se meshkujt si të them do të nisin edhe personde ti bën kontrollat. Këto meshkujt e ri, sa i përket testisëve. Sa i përket prostatës. Vitin 95 kur i kam filluar specializimin. Specializimin punë mandatore, do të thënë një ekzaminim mandator, do të thënë i obligueshëm, është ekzaminimi digitorektal. Ka është një ekzaminim shumë i lirë, i lehtë.
në përmjet të gishtit tregus, mere këto dorza, që në përmjet të zgavrës anale, preket prostata. Në përmjet të këti examinimi, zbulohen 80% të kancereve. Ashtë një examinim, si me thënë, nuk të duhen, e nga si të ma examinimin të për të mdaja magnete. Thjesht një vizitë thjesht e mjeku. Thjesht, shumë e thjesht. Mure isha, si të ma, kam qenë për krahës, që kjo do duhet të bëhet të mjekët amë. Jo të urologu. Të urologu do të vinë ma kërë të kene në dyshime. Po, si të temë bakë, do shkën në vështërsi. Edhe në filim, në 95-tat, shusha, e po, do duhet të qyqim në përmjet të zgavrës anale. A, jo, jo. Po, e kam pasu në principin, si të temë, nuk kam qenë i kompromisit. Nuk donë, unë e ta kem atë pastërtin time profesionale, edhe e shkrujshë. Në raport, pacienti refuzon. Refuzon, pa. Refuzon. Vetë akti i shkruarjes, pacienti refuzon. Gjysa pranon të menjerë. Të tjerët, do të vinë edhin të nesën në basnesën në. Mirë, be doktora edhin së mëzu gjumi dhe me këta edhin që zdeshta, pa i fundit banë ma. Shqyqomë, edhe vjen të 10%. Ta shka artë puna në basë njësë 30 vjetëve, që nuk ka pacientë që më refuzon të tëte, e jo, nuk du, do me thënë egzaminim. Do me thënë ka ndryshime. Ka ndryshime. Edhe sa i përket këtyne që rishte shëndetit mendore dhe ereksionit, disfunksionit erektil, do me thënë prapa jo është me shtresat sociale. Që janë të situm materialishtë. Vinë edhe konsultohë. Të tjerët, shtresa tjetër, e merë, e i thotë po, moshën e kam une. Po përëndimi, i kontrolon këto testosteronët, jo t'i baje njërzit supermena. Po thjesht, që të jenë të aftë fizikisht për shëndetin e tyne. Dhe me thënë, a i kur do t'jetë në 70 vjeqar, 75 vjeqar, t'jetë në atë me fuqin të vitin 65. A, atë sa do t'jetoje, nuk e caktonë njëri ju. As mjeku, do t'jetoje qaqë sa do t'jetoje. Sigurisht. Po, atë që do t'jetoje kualitet. Po, doktor, më intereson edhe pjesa çështje e ushqimit, sa ndikon në ushqimi, sa duhet të ushqen shëndechëm dhe a ka raste kur ndoshta shërohen vetëm me ushqim të shëndechëm pa medikamente ose është e patjetërsueshme që të përdoren medikamente në të raste? Shtu tash, ushqimi gjithësësi jetin, ndikon. Që ndikon ushqimi, tregojnë edhe incidenca në vendet e ndryshme të botës. Të me thanë, në Kinë, në Azinë qendrore, të me thanë, për incidenca është mjaftë e ullet. Në këtë, në Amerikë, është e lartë. Kancerin, incidencen më të lartë në botë e ka Franca. Franca? Franca e ka. 128 kancere zbulohen në 100.000 meshkuj të grup moshës në vjetë. Të ne ashtë 7.9 vjetë në diku. Qfar dalimi? Po, ashtë dalimi mjaftë i mathash. E tashë, kur ta marim, ashtë edhe raca. Për shumë afroamerikanët janë shumë të si të temë, shumë shpesh smuën. Për shumëll, këtë ndikon edhe raca, është Karibet, ishujt Haiti, këto qërjanë ato, të një grupë i ishujve. Ato kanë, për shumëll, incidencë shumë të lartë, dhe ato e kanë dikundi 20 vdekshmërinë, në vërtet. Vdekshmërinë, se përket vdekjeve, pri kancerit të prostatës, e kanë afro 20, a për shumë Amerika, që është në lartësi aerore 200, pëse ka sistemin shëndetësor, edukimin e kretë, këtëse i ka afronam të mëdhijet. Wow, që fa dalimi. E ta është se i përket ushqimit tjetër. Ashtë dëvërtetu që domatja ka veprim shumë pozitiv. Njëzit që konsumojnë domate, sumuhen gati 20% ma pak prej kancerit. Por cila domate, domata e vlume, apo e fërgume.
Jo, do më thonë me pamë sërë të gjallë. Po, pse? Gjatë fërgimit, thjesht formohet një substancë ndërmjetëse që e ndryshon në përmjet të temperaturës absorbimin në zorë. Mm-hmm. Por nga na tjetër i humbën e vlerat ushqyese? I humbën do tjera, po janë do tjera që... Shtonën tjera, shtonën të mirat. Tjera, po. Sa i përket duhanit. Mm-hmm. Duhanit. Do më tani kemi veset e këshia. Në veset e këshia, duhani e rritën incidencen, shpeshtësin, por e rritën edhe agresivitetin. Do më tani, është vërejt. Këto të regojnë statistikat. Statistikat nuk janë numra të rastit. Ato janë, do më tani, numra që të menqurit, i bëjnë analizat, edhe bëjnë dhe në... Dhe një përfundim. Edhe statistikat të regojnë që duan gjitë, duan pirësit, së muan shumë ma shpesh prej kancerit të prostatës, edhe kur zbulohen, zbulohen në fazat e vonshme. Vonshme. Të me tanë janë, tumoret janë ma agresive. Absolutisht, të me tanë korelim të drejt për drejt ka të tumoret e fshikzës. Mm-hmm. Urinare. Shkaku kryesor për formimin e kancereve të shka të fshikës urinare është duhani. Për duhanxhit ti shpërblej me këtë informat. Alkoholi. Alkoholi nuk ka ndikim në kancerogjenezë. Do të thonë të formojë kancer. Po çfarë bën? Bën ajëntje të prostatës, të gjandrës, me antje ngushtim të kanalit edhe kam vështirësi të urinimit. Po këto janë të kalushme. Njëri ju do të pije alkohol, atë natë do të ketë pengesa, në qovë se ka pas kaliber më të madh, ngushtim më të madh, mund të vijë edhe njëri në mos mundet të urinojë të vëndohet kateter. Mbas 3 ditve, 5 ditve, du me thonë, nxirret kateteri, pacientit si të më urinon edhe nuk ka probleme. Ushim tjetër që, si me thonë, ndikon pozitivisht, janë farat e kunglit, tasha shumë, si me thënë, aktuale. Farat e kunglit të bardhë. A të bardhat. Kunglit të bardhë. Po qarë që nuk i, si me thënë, nuk i propozoj njerëzve të përdorin. Ekstrakti i farave të kunglit të bardhë, vetëm në bekpamje farmaceutike kur përpunohen, ajo duhet të përdoret. Ajo si farat si fara. Pse? Ato kanë edhe si them, përbërës i tjerë janë me yndyrna. Do të bëjë edhe, do me thanë, dëmtime tjera do bëjë. Nga nga tjetër, po. Duke me ndu se i kanë ndihmu prostatës. Po. Doktor Samir na sharove gjithë shka. Mendoj që në këtë intervist, sa do pak janë vedisuar populata, shikuesi tanë dhe ndoshta më shumë edhe më sensibilizuese ka qenë që të paktën të bëjnë kontrolat e regullta, jo vetëm kur ndjen dhimbje gjinia mashkullore. Para sa përmbyllim në këtë bisedë zyrtare, do kisha thënë, ose brenda kornizave të shëndetësisë, ne kemi aty ca pyetje që për çdo misafir engas përgatisim, janë jashtë profesionit dhe mundohemi që të kuptojmë pak a shumë edhe nga karakteri huaj dhe nga jeta private. Duhet të përgjedhim tri nga ato. Përgjigje profesionale? Nuk jam profesionale. O, ta shumë si më provim. Mendoj që si keni pas, ndoshta në emisione tjera, kështu jo, që... Jo, se ke... Tre. Duhet i përgjedhi tre, po. A ka ndo një qëprazit? Nuk ka qëprazit. Shumim se cili është fati juaj. Hajde të parën. Ndërkohë, unë dëshiroja vetëm të dëgjoja, diri më tani. Vashtë. Na lezo me zë? Momenti në të cilën keni qeshur më shumë. Hajde. Më shumë që kam qesh, është me specializantin tim. E kam një specializant. Tani duhet në zbulosh momentin. Është, si të them... Gjeton Qamili, mm-hmm. Ishte momenti ditlindjes. Unë edhe kisha haru. Ditlindjes a ti ose ditlindjes? Timin. Ah, ditlindje. Timin edhe 12 qershor unë e kujdestara, 13 ditlindje. Edhe natën më vjen, nëra 12 të natës. Dhët. E, prof, dhët, kemi rast urgent, shumë urgent.
rastja shtepër i rand me politrauma atë këtë, thot, kanë ardhur anesteziologët e ja, thot, në dhomën e mbledhjes. Thot, që anet e dhe s'ka problem, punë e madhe se ashtë. Thot, do të shkojmë, do të operim, do të... Jo, ata e ja këndej. Po të që nuk vjen mire, edhe në që të shkojsh ti edhe 4 orë, 5 orë të operojsh. Edhe s'dijet e në si përfundojnë ato me ndeshje me aksident. Dhe unë kur hyjë në dhomë, veçaj din janë mbledh ato personeli, ky e ka organizu, happy birthday. Edhe fjeshtë, fjeshtë edhe, e kam postu edhe në Facebook që ishte, si them, edhe qeshura, edhe, se, edhe emocion, si them, edhe emocione, diçka ishte një akt shumë i bukur. Interesant. E tani imagjinojeni shikues të nderuar, aq i angazhuar dhe aq i zënë është doktori, e haron edhe ditëlindjen e vet. Këtu mund shihet edhe pasioni juaj ndaj punës, do kisha thënë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës. Çfarë bëni për të lehtësuar veten kur jeni të stresuar? Tani stresi na kanë bërë gjithve, po... Kur jemi të stresuar, pi kafe, edhe thjeshtë mbyllem. Nuk dëshiron dhe më thënë me njerëzit e afërt pak të në ti... Por qëra shmuna se gjdoher, dhe më thënë njeri u stresuat prej momenteve të këqija. Natyrisht. Prej momenteve të këqija, por e kam pasat prej psikologjisë, prej sociologjisë në shkollën e mesme, se bota është antagonizmave, bardha me të zezën, lartësia me ullet, në më tanë ka një antagonizm. Edhe çdo e keqe, që ne e perceptojmë, ka një të mirë, që në shqiptësi, që ne nuk e vërejmë. Edhe kështu që... si më të them, e marat si një, se botas përsëri ashtë në një farë baraspeshe. Por ne në moment që nuk e perceptojmë. Edhe thjesht qetësohem. Pa, bravo. Dhe pyetja e tretë, hajde të shohim. Mos jetë shumë psikologjike. Cili ka qenë momentin në jetën tuaj ku jeni ndjerë më i sfiduari? Shkollimi besoj që po. Ashtë pyetje të për e randë, si të mashë për mua ashtë edhe emocionale. Si ta dija, unë që thash psikologjike. Jo, ashtë pyetje shumë e randë, thjeshtë momenti më i sfidu më ashtë kur një mik, të them shumë i respektum në familje, thjeshtë në familje në jetën tuaj, vjen, si të them, kur vjen thika prej mikut më të respektuar. Ndodh kjo tek shumë njerëz. Ajo është, si të them, ajo sfida më e madhe. Sfida tjera janë, si të them, të përballueshme. Po, sigurisht nga njerëzit që i beson më shumëti dhe i ndjen të afërt, ndoshta kur të vjen ajo thika nga brapa, është më e vështira dhe për ta përballuar, po. Doktor, unë ju falenderoj shumë që ishit kaq i sinqert fillimisht me këto pyetje dhe kaq informues me pyetje tjera. Unë mendoj që kjo intervist do bëj mirë të gjithë shikuesit. Gjithë ata që na kanë parë live tani në ekranin e TVM2, po do jetë edhe linku në YouTube, për gjithë ata që nuk kanë arritur ose kanë qenë të angazhuar me punë, unë ju falenderoj shumë që ndati nga koha juaj e ngjeshur dhe shpresoj të shihemi prapë edhe për tema të tjera, kuptohet. Ju faleminderit, suksese në të ardhmen. Shumë faleminderit. Atëherë miqtë dashur, ne këtu ta përmbyllim këtë bisedë kaq informative me doktorin Skender, i cili na dha informacione të shumta rreth urologjisë dhe sigurisht muajit të nëntorit, muajit të sensibilizimit për shëndetin e meshkujve. Ne bëjmë një ndërprerje shumë të shkurtër me një pikë muzikore për të rikthyer prapë dhe për të vazhduar edhe më tej emisionin. Qëndroni me ne.